Përshëndetje çuna, jemi rikthyer këtu përsëri me një video deri me AFC Mobile 20 prej sot. Siç e keni pa titullin thumbnail, sot do luajmë head to head, por para se të vazhdojmë, kjo është ekipi i AFC Mobile për ata që nuk e din, ka marr nga jera e fundit që kemi postuar video, kemi marr Nicolo Barella, kemi marr Fernando Hierro, kemi marr dhe Iker Casillas, dhe kemi shkuar 113 overall. Kjo është ekipi kemi marrë Maldini sot, por sot kemi hapur pako me diamante. Dhe por vetëm për ju sot do të hapim një pako tek exchange, që është një lojtar 106 plus. E këtu do të fusim Burnley. Vetëm për ju a jeni gati. 3, 2, 1. Ikë një lojtar tek exchange. Në ikin 6 çadrës apo nuk ka problem. Dhe vazhdoj. Edhe është Amerikan CDM i Milanit, Musa 104, por nuk ka problem. Këta leta që kena 630 çadrësa, edhe 90 shkojmë gati 700. Kena shkuar 700 gjithësa, që kjo është mirë sepse 3 ditë, 4 ditë bëbën që ka dalë vendi, por është bërë edhe update i Division Rivaldi për ata që nuk e din. Dhe kena shkuar legendari dyshi, edhe pak shumë legendari njëshi, për ata që nuk e din janë shumë. Kena marrë shumë reward sa luani ta çoni FIFA Champions, unë këtë synoj. Po përpara se të vazhdojmë me lojën, mos harroni të bëni like, subscribe, comment, çfarë të doni për pjesën tjetër me AFC Mobile, që është ashtu, nëse dëshironi të luajmë 1-1 pra bashk, futeni tek serveri im Discordit edhe aty luajmë bashk. Kundërshtari duket i fortë, 111 sulmin, 110 me sfushën, 112 mbrojtjen. Ndërkohë që unë kam 110 sulmin, 112 me sfushën, 112 mbrojtjen. Me sa duket paska portier është kundërshtari është 112 overall, një ekip goxha të mirë, por dhe ne kemi 113 overall për të shikojmë se do të luajë kundërshtari. Janë bërë kundërshtarë jashtëzakonisht shumë të fortë. Vazhdoj. Topin e ka Dalgish tek Cherki. Dalgish vjen aty, Maicon ndërhyn mjaft mirë. Musia, Martinez fito topin, nuk arrin dot. Oh shit. Dalgish futu mor, bravo. Rivaldo. Super kundër sulmi, topi për të Wesley Sneijder. Pse nuk u bën fake shooti? Mos, tash një kundër sulm besoj, jo me power shot. Kishim një super shans goli, por nuk e shfrytzuam si duhet. Rivaldo fiton topi mjaft mirë. Rivaldo dhe jo, nuk ka penalti. Topin e ka Modric, gabon për në kërkimin të Lautaro Martinez, Pedro Gonzalez për tek Dalgish. Ecëm mjaft mirë ky i fundit. Dalgish, godet, bravo, super blokimi mor, nuk ka asgjë. Nuk arrin dot ta kap topin nga Rincha, Gravenberg, Cherki, një pas aty për tek Pedro Gonzalez, vjen mor, edhe jo, ka 11 metra se kartoni kuq për mor, pse? Topin aty e ka humbur. Kundërshtari, kemi shpëtuar, por fat për me jemi me 10 lojtar pas dalës ka kënë kuq të mor. Modric, super pasa për tek Lautaro Martinez. Ecën ky i fundit. Lautaro, pasi për tek Rivaldo, godet, blokohet. Edhe ka gëdinja këndi. Jo, nuk ka gëdinja këndi. Si ka mundësi? Topin e ka për Rivaldo, një shans mjaft i mirë. Topi për tek Sneijder.
Mjaft mirë, godet, çfarë pritin nga Gianluigi Donnarumma? Jo, më falni, ishte Jan Oblak. Modric për të Hero, godet, largon Gravenberg. Maicon, Matej, topi për tek Rivaldo, nuk ka arrin dot. Mundësi e kundërsumi Kangin Lee, por vjen në mbyllje pjesë e parë 1-1, më falni 0-0. 0-0 është mbyllur pjesa e parë. Martinez, Schneider, shit skema, ko është elementar, po nuk kemi që t'i bëjmë. Donnarumma, ndërkohë, Cherki, Dalgish, shikoni Salim me një power shoot, pret Ilker Casillas, kemi marrë një portier bish, Casillas, shkojmë këtu me Lautaro Martinez, del Casillas, shkojmë topin këtë Davis, për tek Rivaldo mrapa për tek Barella për tek Modric tek Garincha, Schneider një super kundërsul, topi për tek Rivaldo për tek Martinez, nuk ka arrin dot ta kap Lautaro Martinez, Kangin Lee ndërkohë. Shikoni qa topi del 1-0 për kundërshtarin çuna, minuta 68 realizon Dalgish. Shikoni Salir, u duk një si pozicionin pa rregut, por qa bën mëro Casillas, nga bon atë top. Pëllojmë shumë keq lojtarët e mi, nuk e di përse. Dalgish me një power shoot, Casillas përsëri na ka shpëtuar 2 herë me power shoot. Vërtet i rrezikshëm Dalgish, topi Hierro, Rivaldo aty, për të Garincha, mundësi e kundër sulmit. Garincha për të Lautaro Martinez. Pse o vlla? Më në fund vjen goli barazimit. Kishim një super shanse, nuk arritëm do ta shfrytëzojmë. Një minuta 84, Pedro Gonzalez për tek Dalgish. Shikoni, ecë mjaft mirë, Marchisio, vjen Davis mbyll, Schneider, aksioni i fundit. Pse mbylli lojën o vlla, gjithsesi është mbyllur loja 1-1. Është mbyllur loja 1-1, por mos harroni ju se kemi shumë vite tjerë, do vinë shumë vite në botë pasi ka mbaruar edhe shkolla. Shikojmë, statistikat flasin për kundërshtarin, por nuk ka problem. Loja e parë është mbyllur 1-1 dhe kalojmë ke loja e dytë. Përpara se të kalojmë ke loja e dytë, mos harroni të bëni like edhe subscribe çfarë të doni për të arrirë 1000 suba, sepse jemi shumë afër 100 suba, ku tash 100 arrimi 1000, ju mos harroni të bëni like and subscribe për më shumë video më bom. Edhe shkojmë ke loja e dytë. Çuna edhe goca. Jo përsëri shumë mirë. Në qoftë se doni të luani një kundër meje, futeni tek serveri i Discordit. Tash i kundërshtari që ka 112 sulme, 113 me sfushën, 109 mbrojtjen. Ai dominon në sulm, edhe në me sfushë, por mbrojtjen e ka mund më të fort. Shikojnë çfarë mbrojtja ka. Që ka 112 euro, 424, pas ka mbrojtje. Van Dijk edhe Stami janë të gjatë, por të shikojmë. Topin e nis kundërshtari Inter Miami versus Real Madrid. Isak, Modric, Stam, nuk e di, duke se kundërshtari pas ka pin nga interneti. Vjen topin aty Rivaldo, Garincha,
Nuk e di, shikoni çfarë bën Modric. Bravo Alfonso Davies. Raul Benalova. Diego Dallo. Isak. Gerard Dalgish. Preti ke Kasia një super pritje. Ishte një shans me thënë për kundërshtarin edhe Kasia se reagon. Mor me kokë. Garinça një super mundësi kundër sulmi. Schneider për të Garinça dhe 1-0 për ne çuna minuta 22 me një super kundërsulm kena realizuar golin e parë për ne. 1-0, let's go. Isak. Ja mirë topin Aleksandar Isak për tek Luka Modric. Dallo. Shit. Vjen mor aty, largon topin. Minuta 29, 1-0, kemi kaluar në avantazh me Garinça. Modric ndërkohë. Bravo. Rivaldo. Schneider. Topi për tek Rivaldo, një super mundësi. Ecën Rivaldo. Topi për tek Martinez edhe goli 2 çuna 2-0 për ne, kena realizuar golin e dytë në minuta 35. Shpresoj që lojtari mos të dalë disconnect, ndërkohë ka humbur topin këtu Lautaro Martinez, Garinça, super top për tek Barella, gjithë topin e ka Garinça, godet me Trivela 3-0, minuta 40, 2 golësh Garinça. Edhe shpresoj që jo kundërshtari akoma nuk ka dalë disconnect, kjo është një gjë e mirë, shpresoj të mos dalë. Ndërkohë Dalgish, kërkon të privilegjit, vjen Modric. Dalgish. Vjen me një power shoot, sa pran ka shkuar. Pran golit ekipi Inter Miami-t. Mor. Edhe mbyllet pjesa e parë me një rezultat tek të thellë, nuk mund ta themi, por 3-0. Por nuk i dihet pasi kundërshtari mund të na kthej Martinez. Po bëjmë skemën tonë të përhershme, topi për tek. Një skem që funksionon Martinez, por jo ka rindot. Benalova gabon atë top. Modric. Garinça për hat-trick. Ka arritur. Minuta 51, 4-0. 3 golësh i Garinçës. Shikojmë topi i Modric për tek Garinça me Trivela përsëri. 4-0. Hat-trick i Garinçës. Isak. Gerard. Steven Gerrard. Isak Dalgish. Mor rikuperon, por ka topin Isak, po nuk është gatshëm të realizoj top. Barella. Martinez. Topi për tek Rivaldo. Nuk ka rindot, por ka foul. Edhe foul për ne Wesley Schneider. Me një foul mbi porte ka gjetur shumë, nuk ka problem. Sepse jemi duke bërë një super fitore 4-0. Kështu që Martinez, Van Dijk, Steven Gerrard pakta të bëjnë golin e nderit. Por unë nuk do ja lejoj, po luam me pasë një super tiki-taka dhe portiero vjen Kasia Dragon, por më duket se ka foul. Po foul për kundërshtarin. Modric nuk ka rindot dhe më në fund ka realizuar golin e parë me Dalglish. Le ta shikojmë se çfarë goli ka realizuar kundërshtari. Super në të nuk arritë do të Modric të largoj, por nuk ka problem. 4-1. Pse nuk kundërshtari e ka lënë me 2 mbrojtësa të na bëj shumë presion, por Barella fiton topin. Martinez, Schneider, Garinça nuk ka rindot, Van Dijk mbyll. Gerrard,
Dalkir, pse dy defender nuk e kuptoj. Diego Dalot vjen, Davis mbyll. Rivaldo nuk arrin të na kap topin. Stam gabon aty. Garincha për tek Lautaro Martinez. Me një power shoot ka pritur Martinez tjetër. Rivaldo me tej nuk arrin dot. Besoj se këtë mbyllet loja 2-4. That's a win for Real Madrid. What did you think of their overall performance? Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge. That was a really dominant display from them today. Okej, pra, shpesë që u ka pëlqyer ky video, një shoh se këpshi mos harroni të like, comment, subscribe edhe shihemi në video tjetër. Bye.